U bë njohur për publikun qysh në vitin 2002 si Mes. Pastaj vazhdoi karrierën në një këngëtareje. Dhe momentalisht është zhdukur. Bëhet fjalë për Drenusha Latifin, e cila së fundmi e fitoi edhe epitetin e të bërit nën. Ajo po vazhdon të jetoj me bashkëshortin e saj jashtë Kosovës. Çfarë ka të rrethë ajo? A do t'i rikthehet muzikës, apo ndoshta do t'a vazhdoj edhe aty ku i la studimet për shkenca politike. Për detaje më të vëllësishme rreth jetës e saj, e ndjekim materialin në vazhdim. Në vitin 2002 u bë emër i njohur për të gjithë. Drenusha Latifi 14 vite më parë rrëmbeu kurorën e Mis Kosova dhe u shpall vajza më e bukur në vendin tonë. Pas kësaj, ajo filloi të merret me muzikë, krijoi disa këngë të cilat disi i dhuruan titullin e këngëtares. Por kanë kaluar më shumë se 2 vite, prej se Drenusha nuk u pa me ndonjë projekt, intervist apo paraqitje tjetër televizive. Fillimisht unë jam largu pi Kosovës për arsye se baba im vështetën atje. Edhe jam shku përkohësisht, mandej po më ndodhë smetu. Ajo zgjodhi Suedin si vend banim të përhershëm dhe duket se po ndihet mirë në Helsingborg. Realisht jam adaptu shumë, se është shumë shtirë për neve, se do mos me shku më një shtatë tjetër me jetu. Edhe po ka qenë shumë mirë për mu, se ka qenë një plus i madhë që unë e ku pa gjithë mund dëshirë me përjetu atë ndjenjen me konë vetë vetë, ja Drenusha, e thjeshtë, mësë me të njohë njerëzit. Edhe pse ka raste, ku nështë ati ku është qëllan që një, po janë shqiptarë. Ku me ndu, unë janë masë pare me mësu gjuhën, se kam modeshtë ku me mësu gjuhën. Edhe pa mësu gjuhën nuk me më shku në e farë shkode. Ma ndej du me shku me kry në profesion, me pas në profesion, në pun që e di që kom me shku me kry që atje një 8 orë. Se është më rahat. Muzikën kërkush s'ma nalë mu, edhe muzika mundet më konë si pjesë e hobit edhe pjesë e vikende dhe për shambull. Modelja dhe këngëtarja së fundmi kanë ndryshuar status. Pas një lidhje disa vjeçare, ajo u martua me Atila Kardesh, pavarësisht se një periudhë ishin të ndarë. Dhe thonë, na tani jemi pajtu më një herë, edhe unë jemi shku në Suedi, ka bëjë dikon fund që shorit, vitit të kalë të vitit 2014, diska se 2016 në shumë shpejt për të nga, edhe nuk këna pasë një problem. Të më thonë ta shqeto një bashkë. Po, ta shqeto një bashkë. Disa muaj pas martesës, Drenusha dhe Atila vendosën të kryojnë familje dhe para 6 muajve ata u bën prindër të një vajze. Duket diçka që s'mund të më besu që ti e ajo që e ke bu në një, edhe duket vetë a qatë që fuqeshme, qatë diçka kështu e jashtë zakonshme, dhe më dhënë duket vetë a që keni fuqim binaturore që ti e në gjendje me pru diçka si të mijo njëtë. Fëmijën e tyre të parë bashk e pagëzuan në suedisht. Babaj Atila vendosi që ajo të quhet Ynva Kardesh. Ai është shumë fan që flasë të Liverpoolit. Edhe Liverpooli ka një kongë për shkat farkicis që kam pasë me një loj, kanë dhekë shumë tifozat Liverpoolit. Në që se zgabaj, në sa tjene që shtështë. Edhe më koni kongë që never go këllon. Më ndej, më zonë shaj të viktimave që asaj. Edhe një never go këllon, gjen Ynva, edhe ka dosh gjithë mon mjallë, ka temën. Edhe për para se me punë është ta zonë, të ke të bujna një qikë, kina mjallon të Ynva. Ti më je frymë sa herë të kam pranë, oksigen zemër ty të kam. Të qenurit nën nuk është e lehtë pasi përveç përkushtimit ndaj fëmijut, ajo të kufizon shumë në kujdesin ndaj vetës. Dilemën e saj, po jam këto po veshë shtikla, po veshëna e pëndreshëna, edhe mamë ma bënë, o, kur se loa këtë mu veshë mundresha, a shajtë atje këshërëm të kalëzëj në qishë veshëna, të kalëzëj, unë e ka, dhe me thonë, gati që një vja që atje s'pa ta veshë shtikla, s'm pa të rame veshë. Nese për vitin e rinë, pas në hejë, nësë më të fajtë, veç kështu, nuk i ku edhe, kështu ashtu. Adrenalina rritë të vërgur dhe gëmë.
Edhe pse ka studiuar shkencat politike, nuk mendon të vazhdojë në këtë drejtim, derisa në muzikë për momentin nuk është aktive, por e mohon të ketë hequr dorë përfundimisht. Më duket më interesant më morë në imë vënd se sa me bo një kongë, po nuk do të të që më shkëput. Nuk di, unë e shumë herë këm pasë këti loj faza, edhe kër shkëm pasë imë vënd, që jëmë të njëkë vetë vetë juve që këm dashë me pushu, e ta është bile po këm e dhe arsye. Nuk do me thone që më shkëput, nuk po mëj me garantu që më shkëput. Në mu për vetë ishtë nuk më shkën në menja shumë herë, po nuk do me thonë që jem shkëput, që s'menoj për atë punë. Nuk po menoj që tashti, do me thonë që s'menoj në tarme.